Në prag të ndeshjes së të mërkurës me Shqipërinë, e cila do të luhet në stadiumin Niko Dovana të Durrësit, përfaqësuesja e Maltës ka zhvilluar seancën e fundit servitore në përgatitje për këtë takim dhe më pas para medias kanë dalë trajneri Pietro Gedini dhe dy futbollistët, sulmuesi Andre Shembri dhe mbrojtësi Meni Maskat. Sipas trajnerit maltez Pietro Gedini, skuadra e tij do të jap maksimumin në këtë miqësore me Kuqezin, duke sunuar një rezultat pozitiv. Cercheremo di fare il massimo che possiamo fare. Sicuramente daremo tutta la forza che abbiamo dentro. Natyrisht u shpreh Gedini, do të bëjmë më të mirën tonë duke kërkuar maksimumin nga kjo ndeshje, ndonse duhet pranuar se ekipi ynë përfaqësues maltez është në një fazë tranzitore dhe nuk jemi në 100% të potencialit tonë njerëzor. Megjithatë, shprehur Gedini, ne do ta respektojmë kundërshtarin, por edhe këtë ndeshje miqësore, duke synuar të marrim prej saj gjëra pozitive. Fjalëve të trajnerit u kanë bërë jehon edhe dy futbollistët, si çdo ndeshje e kombëtares, edhe miqësoria e së mërkurës me Maltën, e cila do të luhet në stadiumin Niko Dovana të Durrësit, do të sillet për Sportdashit drejt për drejt nga rrjeti Radio Televizionit Shqiptar, duke nisur nga ora 18:00.